Kiara Tito shfaq sot në Dancing with the Stars Fan Club e veshur me një fustan roz që i tregonte barkun e rumbullakosur, të cilin prej disa javësh rresht e fsheu me veshje të gjëra. Moderatorja falenderoi të gjithë për urime dhe shpjegoi se cila ishte arsyeja që ajo dhe Luizi e mbajtën të fshehtë lajmin për shtatzanin. Më lejoni të bëj një falënderim për të gjithë ju që na keni uruar për pritjen e ëmbël në emrin tim dhe të Luizit. Ndihem shumë emocionuar dhe e lumtur që ndajmë bashkë këtë moment kaq special. Ndjej një lloj përgjegjësie për të gjitha pyetjet që më janë bërë gjatë gjithë kësaj kohe dhe s'kam mundur t'ia përgjigje, sepse shtatzania në vetvete është një rrugtim shumë i gjatë dhe fillimet janë të vështira. Por ne menduam ta sillim në një formë tjetër për të gjithë ata që besuan tek ne, përmes një dhurate shumë të bukur siç është muzika, u shpreh Kiara.